Rrugo, po është ngrohtë aty. No stress, moj. Me li. No stress, o relaxo. E Lugo, është ngrohtë aty. Ne, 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 ne. Opa, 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 opa. Po ne, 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 ne. Ah, në, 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 në. Pas ka nisur fare. Qa qitje, la. Po si kuptohen, po kuptohen në zona me të folur, o si kuptohen. Ja se një sekond hym aty bëj çik muhabet. Po. Po ne, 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 ne. Si kuptohen, thua. Po ne, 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 Një ne. shkef madh kuptohen, si që të shkaj, kuptohen. O Meli. Thank you, Meli. Po, Tu crazy. Tu baca. po do të va Lungua. O Lungo! O Lungo! Po Jo, kafja, loko, si është kafja aty? Jo loco, no loco, jo bueno. Lungo! Ja su tani të dgjoj vlla. Kafja, si Jeni është më, jeni kafja? aktiv. Jo, tani, faleminderit, signora. Apra la porta, aiuto. Qa është ajo? Me e, O, është e sheri, ja, është e sheri. si signora. No problema. Po çuna, faleminderit, 4 6 Vlora. Vi, më fal. Ure hape portën më. Pape që shtata Lungo sot. Po çuna. Me tush apo. Lorena. Lei puoi stare un po' con me un pochino, per favore? In camera mia siamo fidanzato. Boyfriend. Stiamo un pochino. Dhe të ripë qikë dhe dhoma i thot, jemi të li. 10.000, pero si pasa otra persona, porque tiene derecho a ello. No, solo io, per favore. Per favore. Grazie. Pago dopo. Ah, Qa do tha o Lungo? buena persona. La hotel. Pago dopo i thot. O Lungo! Ehi, o Kafja, si është kafja aty? Mirë, va. Ehi, Ha. kam marrë hotel të mirë se isha në një hotel të Po e lodhur. pash parë, po kafja si është o Akoma Lungo? këtu me radio në tata. O Lungo! Na nxjen jetën. Bo, bo, bo. Po kafja si është? Janë këta, o vlla, janë këta elektricistat, Aha. më kanë lënë pa gjumë sot gjithë ditën me muzikë të dere e dhomës time, vlla. Bo. Jam unë këtu e, unë këtu, vlla. Po, po qa hoteli luksi ka marrë, shkruaj, vlla. Është super i bukur. Gjitha e sot. Shpete për kafen, po po e pyes o çuna. Pyete, vlla, qa duhet, vlla. Kafja, si është kafja aty? Kafja këtu ta tregon lua. Ha. Po, ne, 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 ne. Qa thua, po qa çmimi ka kafja? Po kafja vete $1, $1 e gjysë. Ore sheqeri, kafes, sheqeri kafes. Jere kafe, e, e. $1 e gjysë. Quanto costa qui un caffè? Caffè esta. 10.000 peso. E, $1. $1 e gjysë, $2, varet. Ore qa thua, ore? Për zoti lartë. Hajde, hajde hape me i loja. Ape, ape. Ej, se tani bëjmë qik mua betë. Po. Jo, po vla, po unë s'pi kafe me vla. Po më mirë, se të, ti je Unë jam pa shumë, një ma. zemër. Unë jam pushim vla, nuk bëjmë pi me kafe, do bëj jetë thjesht vla, o do pi ujë, cappuccino, Ua, $2, o çuna. $2 dhe kafe, kafe kështu vla. O ne, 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 ne. O Lorena. Jo, ore Dino, e kapi muhabetin o zemra. Po qa thuat? Po është del për lungu, ore, e kapi, e kapi. O mafia, i thoj Dorinës kush ishte? Dino. Dhe fjalën- E, Dino, e kam spikur unë i thoj emrin kafe. Po, jo e po. pa, po lungua kupton pa folur. Ore është del për lungu, ore, e ka shpikur ky, prandaj i thash kafe, unë. E, Ne? tym gjevitaj. S'ka mundësi, ma, po. O, mafia, shkurt muhabetit jap shpjegimin në dy fjalë për Kolumbin. Po. Ti do me ardhë këtu. Na i Jap kjo muaj. e dua. Po unë s'pi Jap një kafe. shpjegim të jap një shpjegim të shpejtë si e shikoj unë. Ha, ha. Pse më pëlqen mua Kolumbia që ta jap shpjegim për gjithë njerëzit. Për të njerëzit që na dëgjojnë këtu. E para, do do ta flasë italisht apo e do shqip? Shqip, po, se ne kemi ndjeksat shqiptar. Kolumbia është një vend i nxehtë që klima nuk ka dimër, rischio stabile, një, këtu ku jam unë. Po. Se po ti ish Bogota është ftohtë. Hmm. Një. Ka plazhe të bukur dy. Ka fruta ekzotike pa fund tre nga të gjitha llojet që i ble për 500 lek për 300 lek. Aha. Ka buza pa fund nga Venezuela, Kolumbia, pa fund o dha. Do të thënë ti del nga shtëpia, ke prezencë buze dhe kjo të të bën të ndihesh i lumtur. Se në Shqipëri, për shembull, shumë njerëz vuajnë për buza dhe janë të ashpër, janë negativ. Po. Merren me llafe se s'kan çfarë bëjnë tjetër. Po të ishte me buza ai, nuk do merresh me llafe. Do ndryshonte, do jetonte. Më kupton dha? E marr vesh. Do me thënë, rri Shqipëri ti fshat, pse më fshat ti s'shikon, jo buza, po ti s'shikon as qen, as mace. Jo me buza, e kupton dha? Edhe këtu i ke tëra dha shoqëri me buza, hapi, çmimet janë të ulta. Më kupton dha, çmimet janë me Po, qindaj. okay, do vim. Hmm. Edhe e dyta, këtu është behar gjithmonë dhe këtu janë njerëzit të qeshur, o dha, këtu del nga shtëpia, dola unë nga shtëpia tani, në Shqipëri, kur isha në Fier unë, shikonte tjetri me inat sa dilje te dera që unë kështu e ja doli ky legeni. Më kupton dha? E marr vesh, e di, e di. 70 herë dha. Do të thënë Aty dilja janë unë ke njerëzit lagja më ndryshe. Të njëjtët surretër ditë për ditë Allah, pa ata ishin bërë kështu Allah, tru. Se një njeri që rri me një vend, nuk ka horizont, ati është bërë truri. Po, po, e ka e ka horizontin po të mbyllur. E ka të mbyllur se ai rri aty Allah, ditë, ai shikon ty çfarë bën. Me llafe. Prandaj Po, po them ja që pritëm. ne pëlqen Kolumbia se këtu je larg nga nga këto gjëra. E kupton vllajin, ndërsa në Evropë edhe në Itali, për shembull, njerëzit jetojnë, nuk po them se Hmm. Ja, ky është problemi vlla që thash unë, çfarë pëlqen te Kolumbia. Këtu janë njerëzit të qeshur, të gëzuar, të... Unë dola sot me pi kafe, Mhm. dola me pi kafe, më erdhën katër plaka aty gjyshe, kërcenin, këndonin, u habita unë. Qa bëhet kështu thash vlla. E kupton? Ja, kështu është muhabeti Kolumbi, no stres, o, No Relax. streso, i thot, relakso. No streso, No relax. streso, relakso, i thot, are. Mirë i thot. La vita è bella. Uza po pret. La vita è bella, thot Lungo, are. E vërtet është o Lungo. Jeta La është. vita è bella, çuna. Po është e bukur, o vlla, do të them një gjë si e mendoj unë. nuk- Tani se është i them unë, re, se unë nuk jam në një profesor, unë po jap mendimin tim. Po jep mendimin tënd, o, nuk ka lidhje o Lungo. Po, se njerëzit mund të thonë Po. që ke ky, unë po jap mendimin tim. Jo, vlla. Jeta është e bukur. Me ngjyrat e veta, si me lek, njeriu ka një sot ka lek, nesër s'ka varet si Po. merr, po po prap një sekondë ta tek një negativ. Vazhdo, vazhdo. Posha, Ta le kështë po hoteli jemi- aty pyet një herë. Nuk e di, o, ta pyesim dhe për hotelin. Po. Pyet tha. Çfarë do thotë? Po thosha Pyesin çuna atu sa lek është hoteli, thon. Pyet e Lungo. 9 dollar, 9 Sa? dollar. 9 dollar, ore. Po, këtu gjen hotel, këtu gjen hotel me 30000 pesos dhe me 7 dollar. Qa thua, ore Lungo? Po. Në Shqipëri 100 euro hoteli në Vlorë. 35000 pesos e pagoja te i pari unë. 30000 pesos i bie 7 dollar, 8 dollar. Wow! Si tire. La fito ti un appartamento Sa të shërojmë çik që të mi ky infeksion jetra do marr burazerin do iki. Se a me kur me ilaçe tani, po sa të shërojmë çik. Po ti e ke lungon këtu, hajde por t'jap unë një- në një kështu në një në një pritje sa të vës, pastaj i shikon vetë normal po. Ja vlen. Do vi, Ja do vi, vlen. Lungo. Për zotin do vi. Po e pate qef, varet çka ka qef njeriu pure, kupton? Pastaj Do vi po të erdhe një këtu, muaj, dy muaj për qef. po jo t'jap një mendim unë. Po erdhe këtu, po erdhe këtu. Këtu është e mirë ti bërë vizit vesh Cartagena, Medellin. Në San Andres, më kupton vllai San Andres. Po sa larg është ja aty shku San Andreas? Një orë, një orë e 30 minuta. A, do ikësh ti, ë? Po, ika unë vlla. Po çuna goca, na bëni çik like ju lutem. Një sekond se ndrova çik bluzën, o vlla. Vazhdo Lungo, vazhdo me qetësi. Çuna goca, jeni 500 veta, prekeni ekranin vetëm dy herë, like, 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 like. O mafia bëj like. Po thoja këtë mafia. Mm. Të jap një mesazh pozitiv unë për njerëzit Po. që mendoj unë vlla. Jepi Lunga. Unë them kështu vlla. Njeriu një herë ose dy herë në vjet në vit, vit Po? duhet të bëjë udhëtime të dali nga Unë bëj për, o Lungo, unë bëj 4-5 herë në vit, o vlla, udhëtime. Devi lavarti prima di cambiare thot njeri këtu. Unë s'jam, Po, ler, unë s'jam, e, po unë s'jam ndruar, o vlla, unë s'jam ndruar, unë po rri në shtëpi. O Lungo, po leri ata, o vlla, ma, pse merresh me komente negative ti? Se si qesh kjo? Jeti, jeti Ja, ta. po, po, një çuna pris, një, me hidhni pak nga ato zëma tu lart një pikë, zëma një pikë. Derecho de cambiar. Lungo, ore, si Lungo i fierit, ore. O Lungo, Po, po emrin pse e ke vënë kështu ja? do me ditë muhabetin e emrit? Po, po, duhet me di se jam kurioz. Kur isha në Romë unë në 99-ën, Po? shkoj unë kisha një Benz 180, Aha, mimoza. që se ke parasysh Benzin 180, Po, me antenë brapa dhe me meshin brenda, mm -hmm. Benz super vlla, unë sa kisha marrë, e kisha blerë në 99-ën. po, Në jo, mos nga mos gënjej, fal, në 2000-shin. po. Edhe ishte një fierak dhe një vlonjat, ishin një katër çuna, një grup i madh. Shok, nga tri vllaz janë dhe nga Cergovina, nga ato zonat andej, e nesër edhe nga Vlora. Mhm. E ne shkoj me tre buza unë. Me Në tre? Benz kisha, e, në Benz kisha tre buza. Po Aha. unë isha 18 vjeç vlla dhe se kisha berin qa bësh. Edhe aty ma ngjiti ky fieraku Lungo, sa i gjatë ky që nga Lungo, Lungo, Lungo. Ai ma ma ngjiti Lungo, një nga E ngeli Limaj. Lungo dy shatere. Pastaj pse vura emrin TikTok Lungo? Po. E vura Lungo, Mhm. se mua më thërristi Lungo të gjithë, ter në Itali, ter vitet, Lungo, o Lungo. Shumë i Tani bërë. pse e vura, pastaj pse e vura Lungo i Fierit, do me ditë këtë. Po. Te lagja ku rri unë aty,